Kryeministri në detyrë Avdullah Hoti ka marrë vendim për riemrimin e Krem Hysenajt në pozitën ushtruesit të detyrës së drejtorit të përgjithshëm të ATK-s. Sipas njoftimit, pasi të përfundoi detyrën Hysenaj, kthehet në vendin e tij të punës sipas akt emrimit, të cilin e ka pasur para këtij vendimi. Ky vendim hyn në fuqi sot dhe obligohet Ministria e Financave dhe ATK-ja ta zbatojnë atë. Ky vendim I Hotit vjen vetëm pak ditë pas rikthimit në vendin e punës të Ilir Murtezajt, të cilin Hoti e shkarkoi muaj më parë.